jemi... Jona as një mënyrë nuk ka dështua aksionin. Ne jemi koordinim të plot me policinë e Kosovës e prokurorinë. Këto janë çështje operacionale të policisë, shtu që ne nuk mund të përfshihemi në atë hallk të procesit, po ju garantoj ne kemi qenë në koordinim të plot me policinë kohëve të fundit, edhe se cila pronë, se cilin cep të teritorit të Kosovës dhe të trajtohet njëjtë.